Po, ne, përshtypja, me kon, qëndrove, besedove më zgjati, ose që ketë diçka një detaj interesant, një muhabet, një... Arlindin se kalon sigurimi e bo foto me Guardiolën, Guardiola e ka thonë, come, do it. Ashtu shto? Po, do të flasë dhe për fotografi me Guardiolën, por më ka bo përshtypje tjerë Anri, sepse ishte panelist... Nëse s'ka bo e ko martë, panelist në CBS, dhe me Gerardin. Së bashku me Michael Richards, Peter Schmeichel, po ashtu dhe Jamie Carragher, dhe këtë fotografie kam bërë në orën 1:40 gati pas mesnatit. Sepse ishte zbrazur stadiumi dhe deri në atë kohë që ndrojnë në transmitim CBS-i, sepse natyrisht me kohën lokale në Evropë ndryshon te 1 orë në Turqi. Dhe shumica e tifozëve ishin të interesu për me bo fotografi, por ishte e vështirë çësia sepse vetëm me akreditim mund të qaseshe në fush për të bërë... Ashtu si qeni qeni jo. Dhe prita që të përfundon të emisioni, ishte ofër aty, do thonë të via e autit, ku qëndronin analistët e CBS-it, pastaj pata mundësi për një 2 minuta me bisedumet të, i thash që të kam pas edhe unë një farëfor me idhull, sepse jam rrit me tjerë janë rrin, duke e ndjekur, dhe është legjende e futbolit francez, sigurisht, i thash që jam tifoz i juaj, dhe vinë nga Kosova dhe i erdhi shumë mirë. Besoj që po shihet edhe në reagimin e ti në momentin kër e bëra fotografin, dhe më erdhi mirë mua që qeshen në një farë forme, sepse për mua është foto historiket, sepse kur bën me një njeri që rritesh dhe e dënë, është legjende futbolit, sigurisht që në betet kujtim për gjithmonë, por saj përket Guardiolës, ti pas ke qesh me gjithë, ndoshta ai qesh i ty, po ti pas ke qesh me gjithë. Mos më qesh. Si mos qesh? Nuk po na bën me fotografisë, nuk po mundemi me dallu me cilin. Po shiko tash, këta janë persona që bëjnë fotografi me miliona njerëz. Sakt. Dhe është pak vështirë me të vonë në farë forme këtë buzëqeshe pa ja dhënë një fangjil. Je fësere, mi dhënë. Po, fotografia me Guardiolën, si është historia? Ishte pas përfundimit të konferences për media, ku ishte prezent edhe Bernard Chaland, ishte trajneri i Kosovës, dhe më bëri përshtypje që takova aty, sepse a ishte analist për mediumin transmitusin zyrtar të Zvicrës, dhe kishte ardhë në konferences